Një takim letrar I shënjuar nga oksimoroni dashuria është gjëm, vuri Preç Zogajin përballë lexuesit në kuadër të festivalit të organizuar nga qendra kombëtare e librit. Se pyesin shpesh ç'është dashuria. Lazgushi thoshte është gjëm argjendi. Rrëfimi I cili u end mes poezive e prozës duke risjell në vëmendje konceptet të Wiltman a Czeslaw Milosz, Salvatore Quasimodos a Borgesit, Fatos Arapit a Migjenit, Palon Mënjan, konceptet biblike ndërsa kërkojmë profetin modern. Njerëz që ndriçojnë Njerëz që frymëzojnë, njerëz që parashikojnë, njerëz që dhudhëheqin, si thua, me mendimin e tyre pa pretenduar për qenë prijes të kësaj natyre dhudhëheqës, ka, janë poetët, janë pa diskutim që poetët kanë qenë dhe janë gjithmonë profet. Por unë kam folur shpesh për Fatos Arapin. Ai është një poet që unë për vete ato I kam qyt profet. Librat e Kadares, leq thuhet, duhet gjykojmë si për atë kohë, na kanë prezantuar një Shqipëri plot dritë, që ishte Shqipëria para Osmanit. Në mos e një orë ai tregoi kohë e vende, ngjarje rrethana, shpesh të lidhura me kujtesën e tij. I vetmi çast kur ai posuaj nuk gjeti fjalë, ishte fati fatal I një gruaje në komunizëm, sjellte romani Anjeza nuk u zgjua. Është si thua është para tragjedi. Para tragjedi. I pyetur për artistët në politikë, nëse e përmirësojnë atë apo humbasin veten. Zogaj u përgjigj. Artistët, shkrimtarët e iluminojnë politikën, filozofët gjithashtu. Ka dhe kundërta që politika I tjetërson. Por në rastet kur politika I tjetërson, shkrimtarët apo artistët, për mendimin tim, thjesht politika vërteton se nuk kanë qenë artistë dhe shkrimtarë të mirë. Preç Zogaj është një prej shkrimtarëve poetëve më në zë të letrave shqipe, para e pas 90-s.